Pas këtij pylli është një hapësirë e konsiderueshme rëre në bregun e liqenit të Shkodrës, përballë Koplikut, quhet plazhi i Culajt, ku pushojnë gjatë verës banorët e Malësisë së Madhe. Fryrja e liqenit së paku 500 metra e ka përmbytur jo vetëm plazhin, por edhe lokale dhe mjedisin përreth, ku lartësia e ujit është mbi 1 metër. Që në ngritjen e nivelit të liqenit 2 javë më parë, këtu janë ankoruar lundrat nga banorët e zonës për të peshkuar apo transportuar materiale të ndryshme. Me rënien e nivelit të liqenit në këtë pikë turistike do të kthehet aktiviteti si çdo vit tjetër në pranverë dhe verë, por këtë periudhë nuk besohet se do të jetë intensive. Kjo për faktin se rehabilitimi i mjedisit pas përmbytjeve do disa ditë për t'u realizuar. Gjithashtu edhe dezinfektimi i mjedisit është i domosdoshëm, por që akoma nuk ka filluar në mjediset e përmbytura nga liqeni, ku me ngritjen e temperaturave rrezikohen epidemi. Por ajo që bëhet më së shumti pengesë për zhvillimin turistik të kësaj zone është rruga. Pjesërisht ajo është e asfaltuar, ndërsa segmenti deri në brigjet e liqenit është me gropa. Bashkia e Malësisë së Madhe disa herë ka premtuar për rregullimin e rrugës që të çon tek pika turistike në Culaj, biles edhe pedonale, po deri më sot asnjë hap nuk është hedhur në këtë drejtim, ndonse nuk është më gjatë se 1.5 kilometra. Sezoni turistik po afron, ndërkohë që në këtë zonë asnjë mas pregatitore e Bashkisë Malësisë së Madhe deri tani nuk duket në horizont.